Zoti Islami, në kaq ditë që kanë përfshirë vendin këto skandale, në optikën tuaj si avokat, si njëri i drejtësisë, si keni parë këto skandale që kanë përfshirë qeverinë e kryeministit Edi Rama dhe çfarë po ndodh me këtë vend ku duket se më po themi nuk bën asgjë për shtypje, skandal pas skandali? Praktikisht ne mësuam tani me skandale. Kemi 30 sa vjet që jetojmë me skandale, nuk është skandali pare, shpresoj të jetë i fundit i kësaj ballukës. Pse e them këtë? E them sepse në fundit ne asnjëherë s'kemi bërë zgjedhje të lira, asnjëherë s'kemi zgjedhur, kemi votuar por nuk kemi zgjedhur. Pra na është imponuar një kast politike, një establishment antikombëtar, antishqiptar dhe establishment që u shërben interesave tuaja. Do marr vetëm një fakt. Dje u njoftua që Shqipëria ka marrë raketa antiaerore nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ministri mbrojtje kemi atë lëngun. Piero Vangu. Dhe zëvendës ministrit të mbrojtjes kemi djalin e tezës tij. Pra dy grek, dy qytetar shqiptar me shtetësi dhe kombësi greke që drejtojnë Ministrinë e Mbrojtjes së Shqipërisë. Çfarë? S'është gjë skandali ballukës në krahasim me këtë. Se këtu kemi të bëjmë me pavarësinë kombëtare. Ballukja në fundit ka marrë ca para dhe ka dhënë ca para dhe do t'i lër aty, do t'i ktheja gjithçka zgjidhet. Me këtë çfarë do bëjmë? Me këtë skandal, mega skandal. Që në qeverinë shqiptare, Ministrinë e Mbrojtjes, në sekretet e shtetit, sekretet e mbrojtjes shqiptare, kanë shkuar të tëra në Athinë. Atëre, ç'a prisni më të ndodhë në Shqipëri? Po ju si e shikoni këtë lëvizje të Shqipërisë me që dolem në këtë temë, duke marrë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës sistemet raketore, Javelin, në këtë rast ka një frikë për sulmet mundshme, apo është në të ardhmen duke u përgatitur pra vetë Shqipëria si pjesë ose më saktë anëtare e NATO-s? Që të dyja mundësitë ekzistojnë. Që të dyja. Por në qoftë do paqe përgatitur për luftë. Pra ne duhet pa dyshim, pa diskutim të armatosemi. Jemi shumë bon, zotëri. Jemi të çarmatosur, por na e komandon shtetin shqiptar dhe mbrojtja shqiptare, armiku ynë i betuar shekullor. Le të thonë këta se nuk flasin agjentët e Greqisë. Ne ministrin mbrojtje në kohën e Enverit kishim Kiço Mustaqin, grek minoritar ai. Prap minoritarët grek në krye të Ministrisë Mbrojtjes. Pra kanë qelsat e mbrojtjes së Shqipërisë i kanë ata. Plus që kemi dhe në bazë të NATO-s, na është të caktuar që mbrojtjen ajrore, kontrollin ajror të Shqipërisë ta bëjnë grekët. Zotëri, nuk është gjë, po them prap skandali i Belinda Ballukut. S'është fare hiç, hiç nuk e konsideroj. Unë skandalin më të madh, mega skandalin quaj vënien e dy shtetasve grek në krye të Ministrisë së Mbrojtjes së Shqipërisë. Ne me Greqinë jemi në gjendje lufte. Ne Greqia na ka sulmuar me 10 herë, sa i ka dashur qefi dhe këtu nuk thuhet asgjë. Në asnjë libër shkollor nuk gjenden sulmet që ka bërë Greqia, qoftë më 1897 që quhet ka marrë emrin Betejë e Lëkurësit, që erdhën në anijet greke dhe sulmuan në Lëkurës, qoftë më mbrapa në 1914, qoftë në 1920, qoftë në sot e kësaj dite. Ne jemi në dorë të tyre. Na ka lënë kjo qeveri, kjo kas politike, ky establishment i pështirë. Ky establishment i pështirë na ka lënë në dorë të grekëve. Ndaj unë them shqiptarëve çoni more të vdekurit pa mbuluar, çoni se po na shkelin me lumrat e Ballkanit. Zoti Islami, ju si e shikoni në këtë rast elementin grek, është rastësi apo ka i skenar të mirë përgatitur në këtë rast? Është shumë e mirë e përgatitur dhe shumë e studiuar. Dhe e vendosur me kohë, është vendosur që në 2012, në 1912.
Greku ka vazhdimisht dorë në pushtetin shqiptar, në qeverinë shqiptare, në tokën shqiptare. Por të mos na tjetër pasaj që ne të gjithë ekonominë e ka Greku në dorë. Ne jetojmë me domatet e Grekut, me frutat e Grekut, me specat e Grekut, gjithçka të Grekut dhe buqit tanë nuk i subvencionon shteti, sepse duhet që të blejnë deputetët tanë quisling, deputetët e pamoral të paci, që bëjnë biznese me Greqinë dhe godasin prodhimin vendas. Pra të kthehemi te Balluku që më bëre pyetjen që në fillim. Pam. Pretendon ajo zonja që ka qenë në ministri me Balluku, që është pandehur tani, pretendon që i zbër presion që të firmosi. Për kje thot ato ajo? Edhe këta që i pranojnë ato lloj deklarimesh, e kanë mendin në vend? Zotëri, jemi në demokraci, në fundit jemi të lirë. Në qoftë se e shikojnë që ministria të detyron që të hedhësh firmën për në një objekt, në një dokument për të cilin ti nuk je dakord, pare thjesht, dorë heqen, haj mirupafshim. Po u pëlqejnë kur marrën ato benefitet edhe ato mbrojtjet nga shefat e tyre. Dhe tani ka patur psinë thot, më kanë intimiduar kolegët, zonjë, të intimiduan Dilbreja ai, jep dorë heqen, haj mirupafshim. Kështu bëjnë njerëz të ndershëm. Po nuk është ajo është më përlyer se Ballukja. Dhe Ballukja di kujt i ka thënë firmose. Pra ju mendoni se varësia e Ballukut është sjell njësoj si Balluku kundrejt Edi Ramës? Absolutisht po. Zoti Islami, çfarë po ndodh në këtë rast me Belinda Ballukun? Ku është zhdukur? Se ndërkohë Spaku i është drejtuar kuvendit për t'i hequr imunitetin dhe mandatin e deputetes dhe më pas për t'i hapur rrugën arrestimit, ndërkohë opozita dhe mazhoranca duket se kanë rënë në një mendje për ta bllokuar këtë kërkesë të Spakut, po themin thonjza. Në këtë rast Spaku po shkon drejt arrestimit të Belinda Ballukut apo do të pres gjykatën kushtetuese në janar? Kur ta gjejnë do ta arrestojnë. Gojtë e Liga thonë që ka ikur. Gojtë e Liga nuk ndodhen në Shqipëri. Gojtë e Liga kështu thonë. Unë këto informacione më vinë, se sa janë të vërteta nuk e di, ato e di shteti. Shteti e di ku është. Edhe ato t'i lënë, edhe Spaku t'i lërë ato, edhe Ministri e Brendshme edhe qeveria. Shteti e di mirë ku është. Ato t'ua thonë ignorantëve, po jo njerëzve që kanë pes para haber nga ligjet e shtetit dhe nga organizimi i shtetit. Gjithsesi ndaj saj ka një masë për mos dalë jashtë vendit, duke i bllokuar pasaportën, kështu që në këtë mënyrë i bie që të jetë brenda vendit dhe jo jashtë vendit. Pra, ju bazoni të pasaporta, po ka 20 pasaporta, ka greke, ka shqiptare, ka drejtme të biri. Po vështire ka të marrë pasaport greke, ajo greqizi ka shërbyer i shërben. Jo zotëri, jo. Ka shumë mundësi që ajo të jetë në Greqi. Ka shumë mundësi, nuk e di sa është e vërtet. Do shohim, do presim. Në këtë rast, ju si mendoni, cili do të jetë fati i Belinda Ballukut? Fati i ligjor dihet se cili është. Duhet të shkojë të paraqitet gjykat të mbrohet. Fati ligjor. Fati politik është i prerë, është bashkë me Edi Ramën. Pra, ajo nuk bie nga pushteti sa kohë që është Edi Rama kryeministër. As në gjykat nuk do shkoj, as në Spak nuk do shkoj. Me ato letrat që ka dërguar Spaku, jo heqje pasaporte, më thash ajo i përdor për letër higjienike, të më falni për shprehjen. Zoti Islami, në këtë rast, a mendoni se Belinda Balluku do të përfundoj njësoj si Sajmir Tahiri, apo mendoni se ka dosje të nxehta për vetë Edi Ramën që mund ta marrë me vete atë? Ajo patjetër që ka dosje të nxehta për ta marrë me vete Edi Ramën, dhe patjetër që ndryshon shumë nga Sajmir Tahiri, sepse Sajmir Tahiri u dorëzua, u thye, shpërblyen për thyrjen që bëri, që nuk denocoi Edi Ramën, e shpërblyen, i dhanë prona, i dhanë tendera, i dhanë... është në rregull Sajmir Tahiri, e shiti lëkurën e tij duke blerë dhe duke i falur prona të thash. Ndërsa Ballukja jo, nuk ka këtë. Edhe pse u tha që Ballukja ka 300 apartamente, kjo është bashkujen ore. Ora është, o zotëri, more këta qytetarë shqiptare shikojnë ku jetojnë apo nuk e shikojnë. Si shpjegohet që ka 300 apartamente ajo dhe ka mira njerëz janë rrugëve, pa shtëpi,
pa katandi, pa punë. Pra, ky është pushteti i Tiranës, ky është pushteti i këtij establishmenti politik. Ky është pushteti i komunistëve shqiptarë që kanë krijuar dhe një opozit charlatane, karnavale për turp të botës. Një opozit që të vjen ndot ta dësh në gojë, se grinden dhe hahen si qënë ditë për ditë për prona edhe për tendera dhe nuk bëjnë asnjë gjë për popullin.